far mi engle, va? Lai rad! Gjyn! Ku e kanë këti qafër më rështatë që ndajtë që një hongëshin, ha? Gjyn! Me të pasë kanë këti qafër më rështatë, asë kvija së janë asë gratë asë kërkurë. Hej, mos në karo shkou, nja kam thirë për blotë dhe për Shqipni. Pasha, zoti Bovaki, jënë mlidhë tëre. Kuali! Ja. Nuk ka fjallë. Në karo shkove, jo njëqë, e mu më kalonë gjumë. He, pasha, zotit, tjetë së më ka me dhe që më shkujmo një altije dhe më ndzumë pritë, se gjallë shkove të do nuk i bërë. Qoat? Qoat? A nuk i ikë tja? Me ikë? Ku me ikë, babë? Po me ikë, ku në ikë të tonë ti me ikë, blata, Shqipnia, ku kofë. Jo, bab, kërkush nuk a ike dhe pëse mi ike, bab? Qërë pëse mi? A po vinë shkjeta, na ka sërmu shkau? Jo, bab, kush ta? A për ti të po vinë shkjeta? Pa nuk e dive që thash mas jo një këtë të në hubë, thash, sigurisht, ku janë gratë? Jo, bab, kërkush nuk a ike nana dhe Roza, ju shku të të gja Hilda me pi kafe për mëngjezi, ka thirë të të gja Hilda. Hilda, ko, të Alija? Po, ke qërmonë. Aha, e thmija, ku janë thmija? Nuk është asë një hishë kërku, hishë tak rak, hajë dhe qofë, nesë fukë, dhe qofën. He, vallohi. E, mërë, sadrilapioni, sadrilapioni. Mas krejtë soj halakame, mas mirë t'i ra Alisë. O nuk mora kur farë ndime, asë ndime, asë kur gjë dy një atë zotit, më lakat shpia u bo më zë më keqë. Qyshu përzi puna, edhe në gazetare, u bo gjithë qka, Alisë kërk. Një Gjermon kërejt e shpia. O knasht me to pasha zotin, si dy plurë ma porim kërë gjithë ditë në bashkë. Qka me boku kina fok, kina fok. Kofshi keqe me na fok që thonë. Shtu e ka kjo. Pasha tri! Pasha tri! Kali? Qatrio! Kali? A mu jo quta fleta që po tali qëshinja? A mu e qum? Una e mërë të atëmi. Kur jem qumën ti e konë pik qumit. Po pra leku në zamërit dhe për para, po qorë shumë heret për burë që ka dreqin ki, thu që po të presim putë të dy njës. E mërë Ali, nuk e din ti se qka është gazeti. A ke hongër së të sabahlëk po shë zutin? Sabahlëk? Po bre hongëra pa që ti sa me frisha lajre. E qka hongëre vlov, jem ka ndëm qka hongëre. A ku gjë valoj brali, një co flit, qëto djeshit, një kalanic me fasole dhe bajat. Oj ljumi ti ljumi, oj ljumi ti ljumi. Qfar e ljumi ali posh zotin, flie eftoft, pasuli eftoft. O Sadrio, po nuk qyret është flie eftoft ta e ndzit, flie është ajo, flie. Ali, që ki posh zotin që po fol shtu? A e tranua? Po, nuk jëm tranu, Sadri, nuk jëm tranu. Po, di qa uni që qka kom. Je unë? Ha? Haj, medjet, haj. Po, pse më rëvla? Po, Hilda më ka ndalu me hongër. A jeni idhnu diqa me zbetja? Po, ajo po thot, ushqimi është i damshmën për njeri unë. Bukën zgudzojat me prek me dorë. Pasulli, pitja. Haj, zëtruna, mëre, zëtruna. Tushit e vetë, po thët jënë të dëmëshe për tension. Mishë është shumë i keqë për... Kadal, kadal. E qka po ha, më rëvo? Qka po ha, më zëmë më keqë qka po ha. Mola, shangareta, komboza, qasi gata që bithujnë, karota, bre, karota. Purri po ha, të dritë, purri. Në pesë sa hatit, sa bojë pëmë qënë me nga arave, në përshin me bu, fiskulturë, po thët, fiskulturë, po. Dhe për nga më për mjek, deri sa për buh në qëllë e për më delë shpirti për hune. Masa një për më këtë në shpi e për mëllonë. Për mëllonë, Sadri, mujtë këto, pasha zotin, mujtë këto për mëllonë. Haj, me dhet, haj. E më ndhej? Masa një, mas lëmjës, për më këtë në sabah lëkun.
Номер веш? Ша погад? Пого. Мол, ні мол, карот, еве ні год чай, по пафнієне шечерит, домаре заде, пафнієне шечерит. E bok heq, ha? Ti tro bok, te që ka ardh Hilda, në shpiteme nuk mund është me gjithë një kokër bok, heq tak. Haj me det, haj as mës pafsh, as mës ndjef, mës zoma keq. E tash? E tash, tash, Adri, po mjen bol keq veq, kom ardh me të lut. Më shë ma gjithë një kore bok edhe një tro dja, se di qa unë. Jo një kore, po një buk, pasha bacen, një buk. Edhe kom, o mi do pasu të të djeshit, a me vesh? Po, po. Edhe, po qes djath, speca të shi djekst, kom e të raz, buk që kanë më të që brit, kanë më të aj. Po tu ta, mos për vjen Hilda me mlyp. Ma hequ Hilde, Hilde le ma mu hec, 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 hec. Hec, pre moso, pa e aj, ti mos të zek, hec. Koj si, koj si ko? Ti me, E, më zëmë, kështë më zëmë. E, Mëri Hilë, ti po kujtëm të ashtë të laj këtu. E, qaj të shko dërë të mësuhësh edhe ti me një. Po, për një me u knaqëm. Po, vëllë. Veç ko me në të ranuaj burri orë në kopqu për i gjumit. Danke, Hilda, hajde të ashtë përshkojmë shpe me pi qaj të na. Po. Nuk e di ku shkoj Aliu im. Aliu, hajde me që të pari o ti ku shka, ku shka, ku shka, ku shka, Ku jeni poshtë, zoti, ku e thuj qofën, ha? E na si Rilda me pikove, pëse a mos krisi kja metja? Hadi, Hilda, ha! Ku më shkoni thash? Po së shkoj me enda! E... Tu pirë qaj për ta qesnja? A me thej qofën qëfar qaj, ti më qaj qaj, ej! Daluni! Ku më shkoni? Po i mrena mre? Nuk bën me i mrenda! Pse nuk bën me i mrenda? Po nuk bën sa ti mrenda është al... Hilda! Ku e kom alin Hilda? Varum? Jo po thash e di nuk e pash, sot e thash ku shkoj, ku e thej qafën. Alia ardhit e ti? Të unë e ardh Alia? Jo, mërë të unë e ardh Alia se ku më paun sot. He që ti, Hilda, ati i mrena se u mërdhi. Hajde, Hilda. Daluni! Ka dreqin. Nuk bën me i mrenda? Këto e pas kanë lënë me të kërku këtë ranu. E pse nuk bën me i mrenda? Po nuk bën me i mrenda se mrenda është Alia, Hilda. Hilda, hajde, Hilda, me të kapën qafën. Qëre, Hilda, Këto toka, Hilda, që për shef, këto ora që për shef, a për shef e da të atje, të ata drujtë atje, këto ora këtu, këto këtu të mijat, Hilda. Baba mi kalon, sto kom bol, mal kom bol, Hilda, po kush me punu, vre që. Good, good, very good. Ja, kjo pas ka lujt me sudën. Një dreqë që ka, po nuk po muj me dit, qëfar dreqë që ka hinë barkë. Që kjo shpi këtu, Hilda? A për që ki shpi? E ki shpi për maron, djallë jem Agimi. Hajde mëri ta shti mrena ta thrasim doktorin që kë... O martu këto dit nërta këndi, ha? Ka mani qik shumë të mirë. Na shqiptarët, Hilda, na shqiptarët jemi dëmbeda. Na nuk punojmë. Mal kom bol, to kom bol, po... O, Sadri, a je mirë, Sadri? Se qofën, ku me këtoj? E, mandi Hilda me thot, edhe këto, këto, edhe jo shpia atje... O, Sadri, o! Sadri! A i kësajnë e mëre? Hajde ani se ty të pëqim. Hajde se pa të fjallë të tonde pashasim. A pola? Ani, shkova ti? Une, shkova e që tu shëtite në përkaturën që tu pak. A po shëtiti pak me dashuria jote? Po, mëve që shjo po shëtiti me lasatur. Dhe shme njerë po jagrojnë për me isaj. Ali, a e tha nuk por zotin. Tru zbëthën mëre, hej. Hilda, a tha me pi qaj? Po, por pak cukër. Shka pëthat? Pëthat, po shëqer. Shka s'ni njëri. Ale, ale, se pa shëqer të qërë, ale. Ale, ato më gërë iqë por zotë. I, shuj bre sa drese. Merë shpirtin vend valoj, veç po mjen keq pak pejtë e se... Le bre bu, po qëfar të keqi por zotin, për dit zotit, ikti pi shpistu dhe hajde habu këtë une. Kje derë ku mora? O vënu, ka që do është marrë ma heret. Marabo, burra. Marabo. Hajde ku mora, hajde se u vënove. A shkova ti? Po, kesh. A ke, ha? Po. Ka dalë, hajde unë gjumë por zotë se kumë të mdrumin. Hajde. Edhe flasim, hajde. Ullë, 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 ullë. Hajde ku mora, hajde ku mora. Sadri, vlaznit nuk pe lejshin Hamider më të këthy.
Cum dit, pașa, zotine, cum dit, ata vet, cât și rinti ta. Ani, ia popșin horin, ne te mai mutrăm spit vet. E, Sadrin, nu cort bași ce tu, ca dole. Se ata în tanol și în mutră în miște can păr de tyr, păr borge can metadon i far gjevapi, pse păr tanol în mutră. Apo, ce duhet? Cor far pse i ty nu po m'intereson. Qafën e thej pshin. A e puna thmive? Qa do të bëhet puna thmive? A do të shkojnë thmit me nonën, a do të jeshin tu në shpit vete? Sa thmi i bate me Hamidin? Shtot. Dhe ti, ka dal. A i dreqi i madh, kjo dreqi, kjo qika që punon me këtat këforit, ata dy që thyrin prun knotën me top, a i që mu pëshun prehen, pes, ati që lova bëthën, gjasht, a i që po kashto, ti, tet thmi kom, ti, mon teti kom. E, mëre, Sadri, nuk është kollaj milion të të jetima, Sadri, o! A ju gjithë e qarja dhe ty në bëhaj, dalajli. I këqyrin raze, gjyle, ju bëhë qarja. Sadri, unë e fulla edhe me Hamidin. Djallin e vogël tha du me në alun, e atyre të tjerëve, tha jo poft hajrin Sadri Lapjoni. E, të kesh me i marë, sa du që po pëshurën e po kajnë. Mare, valla u dhe e marim ku. Valla bre, Sadri, o, po mdo këtë si ti, shumë kollaj për merë kitë punë. Nuk lehet gruja me të tjetima, o, Sadri, o. E qka me bani? A te komi pushkën? A ti luft me vlasët e Hamidës? E ka ndalja po pëshurën, s'kom qa bëj tjetër. Jo, këtë drejtë. Edhe punën rëdh des, e ka mësiti. Ti bile nuk duhet mu përzi aty shumë. Po shtu është? Qure mësit jëm ka në une. Po. Po s'po di ta shka me bo, kalzëm një une shka me bo në tash. Tjo bre lozen, mu po mdoke që pak shumë për tjeli kitë punë. Po lene bre lozen, s'jep një rëndësia shumë. E ka ndalja po shonjë, po i valoj bile 5 pare si jepi. A peshe ali? A peshe. Edhe kë, edhe Hamidja jënë bo kajlë mu do. Këtu mësiti s'ko shka përzijet. Po t'i lom në ato, po kalzëm një mu. Tash ka me bon, shka do ne me bon tash? Kur gjo hiq dy njetë zotit, haroje kaq. Mire ka, e bone u këthy Hamidja, i rapish munit e këthejet. E, që ajo ja s'ka mu bu pasha zotit. Unë më sot i Lapjoni, unë më thëj. S'ka mu këthy dhe pika marë funda e punë. O, gabi me ki, o, Sadri. Me dosht Hamidja më t'u këthy. Po. E ti nuk e pranon. E di ti që gjyqi me zërta këthen. Ti dhe gjenë? Që kë? Qfar gjyqi, bre? Po cilë gjësh bu pështin me zërme majtë kjuna lahili. Lebre, kumar më s'pon gjityre, pashtë zotit. Mire ka, mire ka. A e një menë është ta Hamidja i bjen pishmonit e këthejet vetë. Një raft Hamidja pishmonit, onë nuk i bi pishmonit. O, Sadri, Sadri, ka dalë mëre, ka dalë mëre një herë, ka dalë që s'mujta mëre më t'pollë para thmive, shka ki mene me bo. Kur gjo heq, qa ka me bo? Kur gjo heq? Qika vogël, besa edhe djani vogël genti, unë mëtën të lypë nënën e vetë. Hajtë që mësohën, unë po mësohën. O ti njeri, edhe thmija mdhaje kanë marrë vesh, po nuk po flasin. Ata po mërzitën shumë, pëmojnë mrena. Oj, Ros, nuk kom qka me bo, edhe ju kujdesin i për ta pak ma, te për dhe qatë. A din shka, po shkojmë na dyja, e po flasim me Hamidën mu që me amu shmenën me këthy. E, për më këthy Hamidja kisë shpi, do të mu e ma mu shmenën, jo Hamidës. Kush është ajo bërë që me shkune me lutë, ha? Kush është? Kush është a vlasë të saj që unë me shkune me lutë ata? Unë nuk banë kështu o njeri! Na dyja me nëzit për ju vim rrëthmive tonë, tash edhe thmija Hamidës! A di qka, mos ma qani kryt poshë zotin. O ti njeri, na po flasim që shë ka thonë zotin. Nuk kem që ka me folloj razë. Komë në dhe punë tjera, që ju punë e ju, punë të shpisë qatë. Mërë, grunë duhet shpaqari me këthy që të shpia, po mërë vështi a ju. Ja qova ku marën. E luta nuk po danë. Heq mu bre kumares ti posh zotin. Aj ti ka përzi pun, ti ka bo karambal krejt. Po shkojmë unë e gjyla se ajo neve në ndigjën. E jo kumaren tënë. As më ju shku mendja, bile nuk u zonë. A një me nuk po danë me e këthy grunë shpia? Jo. Edhe një herë po të besë. A po shkojnë me e këthy grunë a ju? Jo. Jo. Jo dhe jo. E nga kosa dri Lapjoni trenë. Po shkove me këthy grunë shpite thmija vetë, edhe unë e Roza, po shkojmë gjini tonë të nona tona. Kush bre? Na. Vëllaj, dy dit a fati kje, veç dy dit, se edhe unë edhe Gjyla po shkojmë të shpija. Qashtu, hëtë, po shka dushti. Kje vëllaj, heshta, që bu? Bab, që do me bu minanën? Kur gjo?
E pe edhe vet. E pe që më bujnë. E ti po thuje, si lu bo pak ma mirë me gratë. E, po edhe ti, si lu kesh me to. Qiko, mos unë ka për masë. Ta shirit, do pun du të edhe vet mi marrë vesh. Nejse, te edhem. Qyre, djetë kanë një letër, po gratë kanë harru më të avanë, që urna? Qa është kërëti, kush më ka që? Agimi, sigurisht. Jo, së është agimit, është letër zyrtare, bje dhe me vujë. Ajde. Po, Sadri, unë e shkova, borë. Aja, Andre, që e shporetin Alisë? Jo, bre, unë e thash, duhet me gjithë dhe i mjeshtër matë mirë. O, mere kondush, o, Ali, ishtë cufa i shporetin i shposë. Allah, i dhe kalzëm në shka, kur e ki bje? A i ka një qënë vjetë. Unë e thash që është i vjetër veç t'i ngullin kamë të... Aja, burë, se pas kam një letër të qynë për çka është fjalla. Ha, fre, që ka letër? O, tunga tjeta, burë! A u lotha, së shqinja. Hajde, hajde, hajde. Qëma tjeta. Ma të nësatëri, ta pruna një letër dje, e në s'ke aty e thasht dvi takshyra e ke mora, joa. Po e mora, për nuk e di për kërë, kush ma kishë që këtë letër? Prej gjyqit, une nuk e kom ledzue, po... Mere dhe kënu, mere kënu të këqyrim, qka po thotë për zhute, në mere. Ama, po, i mlejo vish pak, kutëm. Që, interesant. Hajde demose na pjose! Kush kështë thonë, një gruet paska pa dit gjëgjë baza sa dre. Një gruet? Po ty. Gjëgjë? Po valla. Po cila është e që paska hongër dreqin me sotën pasha zotin, apo që në të qërkojmë në e gruet? Po thot, Nalu, po thot, Hamidja me jetimat. Hamidja? Hamidja paska qitë gjëgjë? Kur gjë nuk di dy njëtë zotin. Pa e këta jetima, ka dunën këtu këta jetima. Kush është kjo zonja Hamide poshtë zotin baca Sadrija dhe qaj ke bua asoj që të paska pa ditë ka qkec? He, kush është kjo? Kjo është gruja jem. E qkaj kom bo, kur gjësi kom bo, qka është dorsht mi bo. E kom qkoq dhe ja ka dy herë në dite, po badjova. Thi ju jetë thi. Ja, baca Sadrija paska ka bua, nuk bën ashtu, nuk bën buri mere gruen. Të në ngru? Atë gru në veta? Ta me menja mere, qakini mere kështu mere ka kaluaj vakt, tash me ligjet e vrobe sena. Baca Sadrija. Në ngu e muhe e marrë një avokat të mirë, se puna mundet me në dollë shumë keqë. Kosh bre? Haj valloh, jas merë, një bre me më shkue jo. Jo, Sadri, pa avokat nuk bënë. Unë valla unë mendoj që baba ka drejtë. Qka i duhet advokatin nëse baba dhe nana dojnë munda? Ligji obligon edhe gjyqi obligon që ta kesh një avokat. Nëse baba dhe nana dojnë munda, qka ju duhet advokati? Pritni, një shëtë që jemi është avokat fërti mirë. Haqko bjerë e vaqë ato në të kërin punën? Rasisht o këtu, më kërë, përshkaj për thiri. Hajde të bjerë, haqko bjerë! E që qiko, më s'ka më kalzu grove njerë për këtë... Mirik. Heq më stanin. Vlaznit e Hamides, ata e kanë shtimet qitë në gjyqë. Po, ata, po me dojnë me hongër pare për i meje. Po, shanë zotit s'kanë me marë asni me telit. Qiko, ku marë, be qëto s'kem lija por, zotit tullim qëto se... Mështë e prezim të avukatin kom. Hale shpejt, bjerë. Hale, që përdi bjerë. Bjerë. Që. Mëre, a po mdo këtë atë kemi ponë aty dikun? Edhe po mdo këtë, atë ditë nga pa të thonë që je policë. Jo, policë është përdlau jam, unë jem jurisprudentë, avokatë, kom zyren të amët private. 25.000, mirë dhe 2.000. Basa Sadri, avokat ma të mirë se këtë ty bën ka. Ashtë i shtrejt këtë, a lypë shumë pare. Hajtë prej mos ki gale se unë e ndreqë për ty nuk e lo me të lypë ty shumë. Sadri, punat e kom mjaft e koklavitun. Po mos u mërzit, me ndihimën teme e krymë punën shumë mirë. Mi, po, a i shtrejt ti bre djallë, a lypë shumë pare ti. Avokati i mirë, kur nuk është i shtrejt? Gjyqi i fitum, s'ka të pagun me pare. Qashtor, veç drejtësia në të fiton. Miri ki. Edhe një gjatë amanin me mbura. Drejtësia është si një deti pa fund. Unë
si një avokati thjesht, i kom dhëm vetit detyrë që prej ati detit man, ta nxjerr Biles Pakun një kofe me ujë. Një kofe me ujë? Qa për atë duhet vlo kofe me ujë? Ja, simbolikisht, metaforë. Metaforë, ha? Sadri, unë e Zhiqova, ta fpa dinë dhe muj me thonë që punë t'i ki për t'keq. Jo, hejde. Po, lojnë. Po mendimin e ti, me rëndimin e retorikës e ti të fuqishme, baca se drejt, ti jo që kime fitu, ndështë ajo materialisht, por s'po ku moralisht. Edhe një duhet të adini, puna që ndronë kështu, qka në kam bajt neve detash? Një? Morali. Dë? Digniteti. Tre? Burnia. Edhe ma në fund? Trimnia. Apo mërë një vesh, kur është qashtja të teftyra? Atër duhet kemi mjatë kujdes, se kure pa dit gruja burin, atër s'ka kur farë problemi, kure pa dit burri grun, vetë mënyra e mbrojtjes burrit e tregon, qka? Bujarin e vetë. Kadal o vlo se më tranut, o vlo, unë ju kom thirë juve këto me i pajtu gjaqet, ju kom thirë me mbrojt në gjyq. O vlo zdit e Hamidës e kanë shti Hamidën me qitë Sadri në gjyq. O vlo zdit e Hamidës? Po. Kush e vlo zdit e Hamidës? Qërë vlojës e Hamid jam ka qitë muë në gjyqë, po vlojës e vetë e ka shti. Kjo e ndryshë e rajësishë situatën, në gjërët e 5.000 marka. Ndoshtë edhe keni drejtë? Po e di se kom drejtë, e di që kom drejtë, po mu përmë interesën, ka dalë, di që atë të përmë interesën muë. Aty për përmendën do jetima, që ta jetima kush jo kjo, ka atona ta jetima ta është po di. O, e kon vrejt, kush jo këta jetima? Valave na nuk me di, për që ata më përna intereson kush jonë. Një moment, hamidjem me jetimat. A, keni jo këto në shpinë jetima? Jo, mërë zotin, alu këtu kemi jetima në shpinë? Jo, mërë vlaqar jetima. Nuk keni jetima? Jo, s'ka këtu jetima, jo. Më ndoni mirë, nuk ka jetima. Jo, s'ka. Shkojmë fazën e dytë. A, keni jetima në këshillak? Jo, bre, s'kema s'ko shillak, s'ka jetima, jo. Mendoni mirë, se kjo e komplikon situatën. Jo, bre, vla, s'ka jetima këtu, s'ka të jetima. Jo, dhe s'ka, ka dalj, ka dalj. Jën dhe jetima, po jën këgjallar piktuhit. Po kush gjën qëta jetima dhe neve për ne intereson, na nuk pëtim kush gjën. Jetima të Zymerit. Jetima të Zymerit? A ju kujtohet Zymeri? E pas shkel valok i këfurit. Po e kom pas atë rast. U, edhe unë do ashta me thunë, ata janë sigurisht. Jo bre, jo, po ata janë shumë të vajtjet, por dotin, ata nuk është e mundën me qitën gjithë gjithë atë. Farë, mërë zotin arrujt, kur qështë? Jo, shiqoni, para ligjit, si rrituri, si imituri ka drejt. Të njejtë, për me qitën gjithë. Valohi, unë, veç ata du të me konë që rjetima këti, s'ka burë. Bab, unë shkova se u vënova për punë. A ta thmi me të qitë në gjithë, Sadri? Një, hish nuk djetë. Drejtësia është njëjtë, si për të mdhejtë, si për të veshlitë. Bile, bile, me njësë me analizu pak ma mirë, gjyqin në të rast edhe e mbronë të miturin. Alinea? Po, Alinea 27. Valla, veç një pa që në rejë thmija, Sadri jutë. Jo, bra, një që fa treni poshë, zutin, thmija minu shkujna që larkë. Ma ndi për vlatë e në të vëgjën. Gjoni ko 4-5 vjetë, që ka 2-3 vjetë. Po kujtë pja gjëna të u dhe në lajile? Vesh një atë atin e burra. Punim mituri e pa ditë ndër një të rritur në gjyqë. Atëherë gjyqi i jepë ma shumë brojtje të miturit. Alinea 125. O, burra, veç ata jënë. Qërë jetima kësajt nuk ko. Vala mare, Sandri, që ka të bënd ty va ki do punë më të veti. Që da, po shumë i poshë, zotë që, ty i bëtak sira. Pashkim, u konu, bre. Veç edhe një minutë. Sadri, kesh kujdes, kur qkojnë gjyqë, gjykonësit singurisht ka me tentu me të pajtu ty me grunë tane. Ti nuk bën me kërës e si, mu pajtu me të. Kërës bre, edhe bre djallu në stodi qëfar pajtu me. O ti, avokat, e këta jetimat e Zymerit, a kanë me marë pjesën ata në gjyqë? Ma në gjyqës e si, të faktën mu ma mërmenja që duhet me marë pjesë. Sadri, ditën e mirë, vjen mirë që u të punë, ditën e mirë. Sadri, edhe një gjo me majtë menë, kur shkojmë gjyqë, ti s'ki me bajtë dertë për kur gjo, ti vesh ki me najtë si zëtë një, edhe paret mja tha që t'ishtë.
Qare mare gla, hej. Qare mare mjegla, për një minut vjene shkon mjegla, qas ke po, qas ke ndi. Mare, hej, mu mu do kjo avokat i mirë. I mirë, po, ali, po, pak si shumë për folke. Kumo, t'lut na qov e shko diri të kjo vijushka zymberi t'i da. Mare, po shkoj, nuk o problem, po ty i bendi shka mi thonë. Nuk di asë më valoj shka mi thonë. Po, fol me to, mush me marrë vesh, kush e ka shti që thmija aso jetimat e zymberit me më qitë mund gjëqë? Pse? Qka i bona? A din qka? Shko, je pja një një zetë morka e mere vesh, pse? Mire ki. Po shkoj në mena kësa marrë vesh diska, ha? Që e përzija dhe qysh, pështjelja dhe qysh, qysh mundesh, po pe marrë vesh më sukse. Ta pregullim t'i dioj. E te? Shko, va. Ha? Ku me dit? Mare vre, sa dre. Më s'ke pasti far pune, më s'ke bleja, më s'ke shit far toke me kitë rahmetli zymerin e tash... Jo, mare vla, po qfar, po në zymerin bre, po posti merhabat nga ti ta se kom njoft mirë, pse qatron me? Jo, jo, veç tash ase, adin, më s'ke përzi di qka keni hesopet e vjetra e gruja ti tash... Jo, bre vla, ku gjën dynja të zotit, ha? Hadi njeri me omër që e shtru ma sofrën! Bash mi qëllu me këto ali. Hajde li ka fshot buke, ho. Jo, jo, haqko ti ha se valla unë nuk muj, nuk muj, falim mirë. Hajde, hajde! Se e kom maru një kryllon me duqa o dollë, forte mirë. Kryllon me duqa, ha? Po, pse a se hana? E, që se hamërë, pa i vallohaj ondër për shok kryllonën me duqa. Ne qu, hajde, shka për preta, rizja për preta. Jo, jo, nuk u dzoj, nuk u dzoj, nuk u dzoj për Hildës. Që ta shkoj unë e thratë? Jo, mo, poshtote, më se thir Hildën ish. Pse? A të bënzaroa? Ma nuk këm bënzaror, po Hilda ma ka ndalu me hongër bruma. Po thët, aje brumi po thët ta bon... Që? Brumi po thët ta bon... Hole sterolin. Pa hequ sterola veç ras bëthën buk poshtë zruke. Po jo, nuk muj, valaj, nuk muj, falim njerit. Grue, shko mërë një sëhon që te do kërlon e bire një të hangë të në borë. Që të thonë mërë qështë këto? E të kruhe mësë nga për esë po të... Po për më vjenë marrë, njeri! Po jo, valla, mësë vjenë marrë, heqë! Se borë ku po të bëjke ma gjupë! E, cëtë, cëtë, cëtë! Ali, po vjeron me thonë diqka, po... Ti do të me bodë që me këtë gjermokën tonë do burë! Po nuk dorotë zullu misoj kësisoji! Hajde, kruhe, hajde! Ku ishe, brej? Isha të thmija zymerit. Ju qo pak t'lyne, pak qumshte. Bash mirë, bash mirë. Po, qka thara ta, më përmedër iq? Kusha ta? Po, jetima të zymerit e. A ta diqka për mua, më përmedër. Qka po folo njeri, Allah ile. Po ku t'njojnë ata, ta janë shumë dvegjel. He, dvegjel, dvegjel. Po, shirën e kanë të madhë. Shirën e madhë? Jetima të zymerit, ha? Po, dhe po, kanë qitë në gjëgjë, bash me Hamidën. Në gjyqë? A, nuk është e mundën, qast një njëri për juve, valla. E mundën edhe fort, bile, që t'ashtë biseduna me avokatin. Jo, nuk jeni në veti. Pasha zotin s'jeni në veti. E, ka të zëmë ti mu e Hamidja. A i ka përmend, hilë këta jetimat e zymbjeto, shkute ta shpesh. Vallahi, shkoj kë ka qasti shpesh, se ju dhimshin brese dvegjel. Ashe, Ali, ashe. Gruja ka shirën e madhë, ajo mot jo bo gati për kitë punë. Që, ta pruna edhe një spece i trot jo. U, zoti ju dhosht, bere që, sa hunin ta kthej për 5 dakika. Shka shenji, me hongër buk në borë, muri plakë si ma gjurë. Ja, dhe që të poshë zutë. Qëtë, e na u gëzumë, kërën kjo Gjermon ka mërë në malin e ngratë, hej, shë gjurë që jelë. Pse po hanë ti në Zahildës, mërë Bukalia? Kur gjësë po hanë dynja të zotit, vesh porja dhe komboza po hanë. He, një që si gruje tuk ishtë deshë ty, me ti qitë dizginat dhe... Sa marin, ding! Po, vallaj, vesh na për e durojmë. Po, vallaj. Mane bre pash zotit se pëm shtinin gjëna, din, vallaj. Nime, pash zotit na pëm kalzon, shka kishe bo dhe pas Hildën gëmë. Qka pëta mërmendja, qka kisha bo, ha?
Kur gjësë kishe bo, babaj? Hiq, me re nuk gudzon. E qka kishe pas me bërë? Hajtë kërë. Kur shbes gudzon me re? Poj pasha zotin e kisha qkoq da jak për ti të sotin. Gjermon, kështë ajo e Satrio! Qa Gjermon? Më shtë vdojnë buk me ongër, ha? Hajde, hajde! Hajde se uftë vdekë, hajde! Ti zhinat jënë për ty, ti zhinat! Pa hajtë provati me gjitë mu të gjitë, të gjitë, të gjitë, të gjitë, të gjitë, të gjitë, të Dizginat janë për ty, dizginat, o, Satrio! Ajo! Ali! Meine Liebe! Juhu! Ali? Oh my god, ce popon! Vai gru, vai gru, vai gru, kadole, kadole! Vai gru, kadole, më të bën problem, ma munit ku. Ali, lut në shumë shkon të shpia jon. Unë përshkoj të folish me grua e zotri Sadri, ti shpia më njëherë! Gjula, lutna mos mje buk buritim, lutna. A të se së bëno me i gjim kryllani adhash? Unë shumë, shumë i dhnu me ty dhe me razën dhe zotrin Sadri. Edhe burim i dhnu me juve. Edhe burim edhe une më nuk po folish me juve. Au fiderzen. E, mirë pia bon pasha zotin, mas jo shtalia budolle pengon, ha. Tha se është i dhënë me një, s'do në mohë kur me na full. Qe, po i dhënë për lëti dhënë, sa dhe isholla ku nuk na full. Që që më thëmë, kom i dhënë bukë Alis për ditë zotit. Shkas një njëri, a për një me nuk pjep ka hiq bukë me hongëra. As një tëro, vesh për komboza dhe puri, ma zë më keqë. Komboza? Po? Ja, thu se është Alia Kali me hongër veç komboza. Po dhe Kali është, ma si pengon ki Gjermunkër, e të kish me nëzoni me rej. Jënë të shku të ka? Po shkojnë me bufil kustur. Po, ka e ka kopë disciplina Gjermunkës, Alin. Ali zezat vrot, zotit vrot, po ma gori që i koke. Si pas regullove që kemi ne këtu në gjyqë, nuk është mirë në takimin ton të partë jetë prezente dhe avokati, po më bashkë po i se qëtoni atër në regullës. O lejëri. Mirë falenderit. Sadri Lapjani! Po. Gruja juaj, Hamide Lapjani, me mbiemrën e vajzëris Hasani. Ju pa ditë në gjyqë për keqë rejtim, dhunë fizike, psikike, mos përfilje, si dhe qëta mërmenja. A qëndronë gjitha këto që përshkruan këtu? A që po thu? A, po. Sadri, mos folë, jemi marrë vërshim, mos me folë, pa ta dhënë lejën une. Thu jo? Jo. Qashtu? Kur gjë më sprana? Qashtu, kur gjë më sprana? Juaj, po ti! Juaj, po ti! O, avokat, lere njerë ju në radë, lere dhe të flasë. Unë po flasë vetëm sa për kështu, nuk jemi të folë zyrtarisht. E kam vetëm për qështë informative. He! Këto, unë edhe klientin nuk e hamë. Po pasparim biset informative, mande i proces verbalin për para në nëshkruje. Jam rejë, gjone, me kësi punë. A u alashtu kom pas disa e në mas marveshje me ty. A e t'lutëm... Dëgjo, Sadri, mësëm dëgjo avukatin. Nuk e nevojta një gjithë. Sot po bisedojnë vetëm për qështit informative, vetëm
Edhe unë jem ka du me të ndihmu. A për kupton? Zotë Gjykatës, më falë, unë avokatin të me ngoj. E ku pagu me pare, është argati jemi. Më falë, Zotë Gjykatës, sa drejtë, unë nuk jem kurfar argati jemi, unë jem punëtor juridik edhe jem këshilltar jogik në këtë lemë. Të kesh kujdes që shprehesh. Qas të thashe dhe ode? Nese, mirë. Sa drejtë, dë vazhdojmë. Gruja jote, pra, kjo Hamidja, kërkon divorc. Je dakord me te? Valoj me gjukat, ja, me gjukat, nuk kam one, po më përnoj pendimave, tybe nuk kam pasha zoti. Qëkur rëzim, dëshiron ndatë prej teja, po kupton? A, po, valla, o ik për me u shku t'i vlasnija vetë, e nuk përdo mu këthin. Sa drejmë, më s'falj. Ndi gjoj avokatin, po më s'falj. Duhet me fullë bish qka ta lejo june. Në gjë, sa drejmë. Pra, Hamidja, gruja jote, kërkon ndatë prej teje, edhe pse unë mundohë atë ju pajtoj, pa jo është kategorikisht dënd ndatë. Edhe plus asaj kërkon dëm shpërblim. Alimentacion për veti edhe për jetimat e saj. Ndarë, ndarë, këtu të pejtarë, që ta jetimat, zotë Gjukatë. Sa drejmë mas falë? Po nuk po flasëve që po du mi ka du për që ta jetimat që është puna. Që Hamidja, po do mu do pej meje. Unë edhe e marrë verë që shaj, që me bu, Hamidja është i mirë, nuk donë Hamidja, po vlazit e vetë e kanë shi, ata e kanë shi ato. Nga të për marrë verë, edhe unë edhe sa... E legojen, o sa dritë lapjoni, se të hëngër dreshi. Bashkim, dhe gjok, vetëm edhe njëherë nëse ndërhyn, qësë për jashtë, për vetë. A mund me folë veç edhe pak? Sa dritë, po ndëgjoj folderisht, shprehu. Qita jetima, qita kush janë, qita ka dolin më revla që po këgjesin gjithë. Sa janë, që të jetima nuk po të kuptoj, për çka ke? Pa, ty po qkërun Hamidja me jetimat. Këta kush janë? Hamidja me jetimat e vetë. Po. Kjo është e qartë, këta janë fëmijët. Po dhe, këta fëmija Zymberit, unë e di. Po pëse ata mu me mqitë në gjyqë, që ju kombojnë e fëmijëve Zymberit që me mqitë në gjyqë? Këta nananar, për të merën vesh. Do të të fëmijët nuk janë tutë, po janë Zymberit. Qfarë, a është e vërtit kjo? Si duket po, kur isha djetë e Sadriu, Sadriu vetë ma tha. Ma pranun edhe ku ishit e ti, këtë që është edhin krejt ka tuni. Qysh, nënën, edhe ty e pas këtë di që fëmidja në Zymberita? Po dhe, e fëmidi. Po që, ali qka? Shmërali qka? Po dhe jo i mërën burë, të jo qka amë me një, po e në mërën veti, po e shqiptar, po ku bujet të në mëne? Qka keni mërën vla? Që me kini hapë sytë? Dhe ti po pranon zyrtarisht që fëmijët janë Zymberit. Po, mërë që po pranoj, që janë Zymberit e kjo të mitë. Dhe këto, e të linë krejtë ka të unë, i? Po. Unë të nuk po marrë për një dërëma. Kjo krejtë për në ndërën situatën tash. Qërë, ti pas ke drejtë. Ti do të thotë, si mbas kësaj, ti ke drejtë të ndash ma Hamidin, edhe ke pas drejtë edhe qysh ma herët. Se si nda? A të thëjsh a o sa dërë lapjoni, a të thëjsh a? Po më interesën t'jesht, e kam si kureshtja, vetëm po më interesën. Pse nuk i ke përzon Hamidën në fillim atë, në fillim heret? Me përzon Hamidën? Pa i, zëtë Gjukas me thonë doke, nuk ku mërë mirë heq, ko e boni thmi në parë Hamidja, po... E u boni, nuk ka ndodhë asë, që u pajtove me fatin. Pa ju pajtova, zë gjukat, qërë zë gjukat, du të kalëzum këti një punë. Unë Hamidën e ku marë me ndimu razës, se raza shumë thmije, punë, shpe, kështë e shume, thash hajtë me marë një grusë, sa me ndimu razës. Ku marë ma gjithë mu Hamidën. Ma gjithë dhe tha, nuk bërë thmi kjo, tha sa glabë, se ka tha gushën, dhejtë e jaka. E gruja që ka gushë, nuk bërë thmi. Kur e janë nisi, hop, mi vargu thmi një bas njojtë. Unë e zotit. Edhe mbajtë Hamidën. Po e majta, e majta. Ate e këm pas gjallë dhe nune, e ka qenë gjallë dhe nune, a jeme... Po mirë me burë që i ke majtë Hamidën. Po pse nuk dole me evra këtë farë Zymberin? Me vra Zymberin? Kur me vra Zymberin? Kur e ka lindë Hamidja fëmijën e parë? Me vra Zymberin? Po. Kur e ka lindë Hamidja fëmijën e parë, unë me dole me vra Zymberin e në gradë. Qa më folë mëre kë? Po është veti kë njeri? Ta kështë vra Zymberin, qërë ta kështë vra Zymberin, do të kështë qenë normale, sepse të ka shnjerëzu, ta ka prejkë moral, ta ka marë ftyrën burë. Ja, prezident, ja, prezident, gjukacë,
Kozë sëmë ka bëmë u zimberi. A jas pa, as këtyrat. U zimberi as nuk e kom njohë që duhet pasha zotin. Me të nga tjetra, qas me të më shumë s'këm pas. Faj ka Hamidja e jo zimberi. Paj po mire kime, me këshyrë drejtëm ala faj ka Hamidja po. Prap mërët kë... A di shka, mi e thonë drejtëm nuk po kuptaj. Nuk po kuptaj asun. Ma keni përësime ke zimberi këtë, po thmija zimberit, jetimat e zimberit, thmija zimberit, ata pëse mu me më qitë gjysh, këto s'pe kupta ju ne. Qysh s'pe kuptan? Po me qitë gjysh, ma se nana tyne po të pa ditë edhe... Kadal, kadal, nana tyne po qitë ka gjysh, edhe gruja zimberit pas ka qitë gjysha? Qysh gruja zimberit? A do të thotë zimberi pas ka dhe gruan e vetë? Po, ma qysh o zimberi ka gruan? Po pëse me më qitë gjysh mu? Kush, gruja zimberit e? Po dhe ti vetë e gruja zimberit. Jo, jo. Gruja zimberit nuk ka pa ditë, ajo nuk ekziston këtu. Qysh me nuk ekziston? Gjallos me gruja zimberit ka tonë. Këtë ka tonë një dinë, sot gruja e mrazi e ka që do të slyri, do mazë, do shenqere. O burë, ajo mund t'je gjallash nash, po qka ka lidhe e me Hamidën e me fmide zimberit? E valla me Hamidën qa ka lidhe nuk e di, po mas jo gruja zimberit, atëra e do t'mu kujdes edhe për jetimat e zimberit. Zotin Gjikac, a ka mundësi për një ndërhyrjes sa për sqarim? Hede, hede, urmani. Situatët tash kanë ndru plëtsisht. Unë e kom kërkes që ta ndërpresim për disa dit. Unë me zëtën Sadrin dhe ta padisim zëtën Hamide për amoralitet, kesh përdonim psikik, kesh përdonim seksual edhe gjërat atjera. Po. Fynë tëna që tome ka bo buharinja, kej? Mirë, dakor. Keni drejt, atër përfilojeni një akt padi. Edhe shifëmi. Shifëmi në i dit tjetër. Nëjse, shifëmi në i dit tjetër. Edhe do të mësantë në arshme do tjetë prezente edhe Hamidja me jetimat e saj edhe të zymberit. Zëtë që ka sluta, jetimat e zymberit që thiri gjyqë. Po, thmine, mi, mos i përzim të po. Qërë ti, Sadri Lapjani? Nuk i nevoj me mësu mu me... Unoj. Dino, shkojmë sa drejt. Do shkojmë, po, kajtë bërë vla, po më do kështë dyjsh me të pak si pështjel punë, asë po marrë vesh. Kur që s'ka me është pështjel, kajtë po shkojmë në vijë. Kur hajtë po shkojmë, po. Prendi një moment. Në shkrujnë i këtë proces vëllbarin. Qa po në shkrujnë i këtu? Biseda që patëm dhe pranimi i vëtë se fëmijet janë të zëmberit. Stop një. Në shkrujnë lirisht. Po, ju lajmërojmë, edhe pse s'ma mërmene se do t'jetë shpejt. Sadri, ta është përshkën në zyrën ti, me atje dhe ta përbillojmë atë akuzën kunder Hamidës, edhe jeti ma vetë. Po, në ta mërë t'mendje, ani. Qërë s'ma mërmene, i gjykoci për qëta e ndërbërë pisetet. Shkurë. Në shkrujnë që të... Sadre, jetimat i paditim vesh për kesh përndërimin e mjërësis tonë. Pare s'po ju lypim. Jo, a? S'ka kuptem se me bom ju lypë të mitonë vë pare bim të këqenë sytë gjyqit. A Hamidën kemë rje pleqë. Po, si, po dhe Hamidja nuk ka pare. Ku ka me marrë e ngrata pare, Hamidja? Valojnë, unë e fajsikon, pëse i ka hitë të lasheve? Le t'ja pagujnë plazit e vetë? E, po, plazit kanë. Kanë dugoje, kanë magazi, kanë malë, shpije, këti kanë. Ta është ti vesh kënë shpi, rrërë atë, unë e i kryu këtë letrat për gjyqë. E, ta është mas ju anë kumë, kundër Hamidës, a më këthet mu Hamidja të shpija? Kur? As gjyqë e së Ani, po, që ta jetima që po mjesim pak keq, di që me bo me jetima, pasha zotin. Qëpar jetima shpë? Për cëllë jetima të objetë? Po, jetima që thmija mi me Hamidët, thmin që i ko me Hamidët, ta shkur po dona pe Hamidës, mu thmija po mjesin jetima.
Kini edhe ti fëmi me Hamidën, na? Po, mare, kom qyshu, kom, i kom te... Te fëmi! Te fët me zymen, te fët me ty! Fajl, s'pas kam bërë tjetër, veç pas kam marru fëmi, bre! Po dhe po, e puna zote, qashtu. Tash është edhe ma mirë, tash ju lypim pare edhe për fëmi të tu, se fëmi të tu jënë jetima, panon? Po dhe po për e sretima, me kumbin Hamidja mi marë, shna dy të vozit, që që po pëshurët natër ma marë, që ato i shkon bolmi, po. Qëre, ti veç shkon shpe, rrëra hanë edhe flej da. Hesh më thani, lem mi punë në dur të mija. Arë. E, ku je edhe ndër? Pa më hupë si mjegla, pa më hupë. A më ki harrua? Jo, së kom harru. Po edhe me caru nuk o që di, valo, ja që rohë pjusho që... A po të kujtona? Unë jam Sabiti, vlo i vogël i Hamidës. E di kush je. Pa qysh, bre, Sadri, Lapionin a bo në këtohen? Qka më boj, bre, vlo? Qfar foj, komun? Sadri, o, vlaznia mi nuk e din që jë morë këtu. Po erdha me thonë, nuk o mirë me na qitë në përgjyqë, më shty pështë e përpjecë, e zanot se kem! Sabit, asta se kemi zanot, po... Që ti, ka dalë, që e kini jetë mu do pej motrës, doju! E jo më na cilë pështë e përpjetë në përgjyqë, më kesh e madhe i vogël me ni. Mirë, pajtona, e pse prap kini qitë në gjyqë? Kush? Kush ko ka qitë gjyqë? Jo, bashkë me motrë ju Hamidën. Shke e të fullë, beti. Për ti a ke qitë motrë tonë Hamidën gjyqë ti? Unë e ku qitë Hamidën gjyqë? Për ti prap, se kush? O burë. Jo fëllë? O burë. Unë Hamidën gjyqë nuk e kum qitë. Hamidëja mu më ka qitë gjyqë. Sadri, mos e të prëbë, thëmë. Unë e pëtë e projash? Pa ti, ani ka dalë, ka dalë të mirë me vesh, ka dalë! Ka dalë, mos u tëtë. Në rajësha une, letra nuk rranë, na kënoj e në tishme kënue. O, pasha koronin. Qyrë bre, Sadri? Pasha koronin. Sa në që ditëshën të ka dhe kjo, bre? E që ditëshme po dhe e vërtit. E tash, që ka me bëtë tash, Sabit? Valohi, a i vëqë avokatin a pash rajt, ja se ke marrë vesh qysh duhet se këtë punë më të reme s'ka posë teori me e bëhe. Jo, baba, ja me ka bo. Valoj që ka pëtëm, se Sabiti ja qëtë këtë punë në dili, ja nuk pëtëm. Qërë shka pëtëm? Po shkoj, a dulë që e ka bo Hamidja këtë punë, kom jak putë, këtë cëmë kom jak putë. Ne, bre, Sabit, por, zoti, le, po ka zëmë ti mu shka me bo në tash. Une po dorë gjysh nuk kom qare, që dhe tash nuk thima për gjyqit. Zdibre, që ka me thonë, zdibre, pa i, pa foli edhe her me atë motër tem, bre. E di shka? Hadhina të një pip ka një kofe, në dhe flasim si burat. Jitë që ma ki ka dhe dhe thovë kretë, Andre Lapioni, hajtë! Qka bone? A po këthejt Hamidja në shme? Jo, valla, sa mora vesh une nuk po këthejt. E shka të than gjyq? Nuk di. Gjithë shka më than, po kur gjithë si me shka vesh. Ma za ma keq. E shka me bona me thmit Hamidës? Qika, vallaj, edhe djali vogër, gjithë ditën po kanë. E di shka, merni e këthejani Hamidës. Kjeto ty bëndi qa me bo. Që i shta? Që të saat ju ndonë në përara pëngoj. Krejt gratuni po keshin me të. Oj, gjyë, a lajtëm do përka një jashë milionën, bre? O, më zëmo, kështë një gëma s'grut, gjithë e në thejmë, më s'pafras, më s'djeftë. O, ali zezë, o! Po, që ka përba më repurë, po do me dorë shpirti. O, shujse, adë, shujse, diqa për një kore, buk. O, e shala, cofi, jara, pisa s'li fjes, për më limët për shasë. Ngo, kësa, dreshka, për të thëmë. Nas për muj me i përthëku thmin tënë, e tash edhe thmit e Hamidës mi morë në gërboq, a? Shko njeri këthe e grua në shpe, mos luj me krye. Me shku edhe me lut, a? Po i valoj, ja s'mend, ja bile nuk um shko. O, na t'kemi thonë njerë! Ja shko bire Hamidën, ja shku me dhe na dyja, mos luj mas anej nuk e kom dit. O, gjyr, a po mdo këta, po me mledh bet me qëto ti mu, a? Dhe, dhe me t'mir me t'mar, a? Shko bire Hamidën? Jo! E mos bërtet, jo, jo dhe jo, nuk shkoj.
Deri sunt în mramje kia fat, që nuk e kthen Hamiden, edhe unë edhe Gjyla nuk jemi në shpi. O, katilesha jeni ju, katilesha, gjahilesha jeni ju, nuk keni shpirt, po qka të boj? A të shkoj të nus, a shkoj të marrë me zorë, a shkoj të grabiti? Me shku me marrë me zorë, me prut e shpia, du të me marrë të lirë, se si të shoj ik. E qka me bona me thmi, hajtë kalzona neve? Po qka me boj e rast? A ti mes, a ti për zopi shpije? Kur ta këqyri shkante. Allah hile a i një tranua shka drejt që një ka bëni. Ju po gëtësel se një ka punani vitë gjithë ditën për rinë në bërë e po honi nër veti. Po kër i kom grote mrap, shta, që shtu shkon puna, që ka bëni ti? A shkova ti? Kesh, ha. Edhe e vërtetish. Gruja Zymerit kishë qitë në gjithë nemën fëmive të vetë. Hajde, e që shi more vesht? Pa e more vesht se une kur hina në bërë ajo sëm po. E njeva tu ju thonë fëmive, për dejtë sa tonë shpia e sa drilë lapionit, na me he kesh jë. Qështu tha? Qure, edhe unë e fulla me to, po kur gjama te për smujta me në cjerë pisoj. Bolla dhe me qikaq. Prej se i ka vdek burin a jenë aty ndimuën. Kështu na e këthejo aja. E që më tha avokati. Avokati tha që shpërshko puna, tha, zore ki me pështu, tha, po e maru shpinë e rejë këtyn e timave të Zymberit. Edhe bile-bile tha, se cilin muj, du të më dhonë pare. Kur ta këqyrish, ajo gruj ka pun të keq? Po Hamidja, pse o lidh me ta? E, nështë ta mas mire është me shku me marrë gru në Zymerit e me mpru të na, bashkë me thmi me prun të na në shpi. Hosh, pas pasha zuti, jo për zgjalli, pak e kom këlla blokun tem, po i marrë dhe jetimat e Zymerit mi prun shpi, jo të time sa ki bon ta. Pe vallahi Gjyla nuk e ka heq keq. Është mirë me pruat gru në Zymerit këtu, i ka thmin e vogladin edhe tybe nuk pafshin heq me thmin tanë. Po. Jo pasha zuti, asë mëse me ndoni jo dhe jo. Masanej është dhe në sen tjetër, gruja Zymerit është eri. E mundet me na një mune për punë shpis, qështu? Nuk ban! Aja mu më ka qitë në gjyqë me thmine vetë, për dhona ta i kom qitë në gjyqë tash. Jetimat e Zymerit i ki qitë në gjyqë? Nuk ban, vre Sadri, ma vorë se gjyna është, pa ta jetimat e ngratë. Ko është ngratë? Va pasha zoti, kam i përzhitë si thite vajgjën. Hej, kur qysh nuk për muj me marrë vesh me kuptu, qysh u lidh Hamidja jonë me ta? He. Sadre, a je i sigurti? Qa jam i sigurt? Po qysh qam i sigurt? Po qe letra e gjyqit e knoje? Hamidja me jetimat. Ha? Sadre, nuk po shkrun këtu me jetimat e Zymerit. E nuk po shkrun unë, po ata jën. Qer jetima këtu s'ka? Jo, në ka tunë përveç të jetimave të Zymerit s'ka mo. U e kemi shoshida këtë punë, me Aline, me Kumare, krejtë kemi... Hilda? Qa u bo Hilda? Ju njerës të egra, Alia mu pu mre, pu mbyt me dru, a u fite zën. Po get Alia gjithon e pas ka shtru mi e mdajak. Pa i pasha zoti bëllë dhe ka duru e dash me dit, ha? Ku bo, hajdi që. Hajdi, hajdi. Hajdi ku bo, hajdi, jep jashtu, jep jashtu. Po mërë po. O pasha zoti. O, ha. Ti njeri, s'na kalzove që shpillon punën në gru Zymerit. Kor qysh heq, hare e kitë punë, qatë. Gjyll, hajde se unë të kalzoj diçka në shpi. Hajde se qofën. Kje, interesant mërë ku marë qofës këtu kjo, her mjegull, her djel. Sot që e më shërë sy, tap tap. Kështu ku marë, mu ka përzi që i pasha. Mirdita. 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 Hajde, hajde. Tungat jeta, i një mirë. Tungat. Avlas. Tungat, jo, jo. E, Sadri, kalzëm ti mu kështu, shka bonin në gjyqë. Ka dalë. Ka dalë si ju kalzëjon e shtash. E, kom për mledhe të farzojnë Hamide, që ka me vra vetën. S'ka me ra mon menas, as mu zatet në atar Zymerin, as ka me haru edhe fmi që i ka me Zymerin. Mirë me Zymerin? Shka mu ka tho që kë njeri, o, Sadri? Nuk e di. Qështë të më kanë përzinë gjyqë, ha besë, kom si që aboj shatja. Bravo, vura. Hajde, Ali. Bravo, Ali. Përini këtë, të spahin një mlenë, për përini në bërë. E, për që qështu, vala. Ali, që ka kështë e bashtu Hildës të vrafë, të zotit vrafë? E përzuna. E përzuna dhe rehe dajak. I thash, ndaq me ne që i gruë shqiptarit mirë, më ndaq që ku kejtë derën. Edhe ti, ja kalzove derën me stuftë, po. Pa jo bashkë me stuftë veç. A do me qitë në gjyqë? Jo, njerë, jo.
Nese, të kthejmë muhabet. Edhe unem, edhe gjykoci. Fort jem çudit. Qysh e ke durutit Hamidin dhe i tash? Ju ke ka duru, besa. Po ka rejë dejak për çdo ditë zotit. Për që ata dhe ka i ka e ngrota. Letë është qysht është. Sadri, ti sigurisht ki me fitu gjyqin. Edhe Zymerit përbjen përgjëtsia më kujdes për fmijët e Hamides. Zymeri me marë përgjëtsin e fmijëve të Hamides? Po edhe fort bile, qysh ka dit me i bo fmijët me Hamiden, që ashtu edhe ka më kujdes për ta? Unë e qëto sensë që më ka e marrë vesh. Qysh, Zymeri më kujdes për fmijën e Hamides. Sa të gjallë? Por aj, Zymeri ka dek para dy vjetë. Ku, Zymeri o deka? O dek, o shku e o harru, që thujnë. Kjo pëndroj ka situatën krejtësisht. Tash përgjëtsia për kujdesin e fmive të Hamides i bjen gru Zymerit. O, Sadri, unë kitë njeri kur gjësë me marrë vesh? Pse gruja Zymerit mu kujdes për fmit e tu? Ja. Na. Nuk ka mu kujdes për fmit e këtina. Po për fmit e Zymerit e të Hamides. E pse për i përgjim të fmit e Hamides me fmit e Zymerit? Te që të të neve të regon ati neve. Qysh pëse me masi fmit e Hamides e kam bob Zymerin. Zymeri? Baba i thmive të Hamidës? Po dhe? Zymberi? Baba i thmive të mi? Jo i thmive tu, po i thmive të Hamidës. Po thmive të Hamidës, babe kanë Sadrine, jo Zymerin. E, falni, gjyqi ka informata tjera. Qëre? Hamidja ka qenë gruja jote, po thmin i ka me Zymerin. Qëre? E kush pas ka shkretu që ishtu, vlovi jem. Sadria, që ku e ka nënshkru? Sadri, a jetar në mua? Nuk e di. Me vrasi që kom nënshkrua tje ketë, me kam përzi, nuk di kur gjo. Bile, në ka thonë që për këtë punë e din kretë ka të uni, bre? Ale, ku marë, që në ledhëm në sone, jam të anu, sa këllam. Bile, për këtë punë, që ditë e mënë edhe une gjykoci, do me thonë, nuk është e vërtet. Po një qare vërtet e mëre, po ju pëtoni me e marë pëtyrë në krejt gatunit? Ja, kjo është asë mës pafsht, asë mës njefsht. Po kjo kur në shqiptarizm vaki busko? Ka dhe ole buram, mëse më rifër tragike. Lema ti këtë punë mu, unë e ndreqë këtë punë. Avokat, Allah hili ma ndreqë këtë punë. Ka dhe ole, kjo e ndryshën situatë rrajësisht. 65.000, edhe 70.000. Qka me 70.000, 65.000? Apë ma ndresh punat vrova pasha zotit. Ka dole, bre, mërësa të rimës onë zej, a jo më avokat yti. Kur ti kryjtëm të këto punin një shërbin vëtër të kryjë dhe papare. Me rëndësi është ti mës me pranu Ahtpadin, mës me dërzu Ahtpadin tone kunder Hamides. E Ahtpadin e Hamides me jetimat e vetë me pranu. Nal! Cëllë tjetima? A pet po në dolin do jetima, ku shjër vata? Ka dole, të këshyri me lihe. Am idjem me jetimat e vetë. E gjeta. E gjeta. Jetimat e vetë. Si të dohet, am idja pe të e, mija e tu, mesin jetima, mesin pa babë. Sa glom që tu është ajo, ajo avokati o habit, edhe e ka shkru gabimisht. E pra! Mija e Sadis dhe pas kanë qitve Sadrinë në gjyqë. O, të mundën mërë vlakjo. Qështu po delë edhe është reale? E mundër është, ali e mundër është. Ma dreqës se smija e mi ty bënë pas këtë dy njerë. Që edhe, këtu po delë është reale? Qëre, po shkojone edhe për ndreqë i këta Ahtpadin gjyqë edhe njerë. Shko të luta sa më parë. A shko të që sa më shpejtë. Për këtë punën tone me këtë gjerman Ashtaj shola këpi hajvan, më ndrejsh të toleta se po ndryshe, po bëshim hora dy njësë marrë. Qure që ka po të thamun e ty? E lajmës ti ndrejsh, ti kur qkojsh në gjyq, kalzoja gjyqit që shë puna. Ndrejsh i vetë punë, tua në gjyq. A mërë e vesh? Qashtu ja bojla. Heu, ali. Ja. Smujte mo me dru Hildën, ha? Va nuk mujta, vala. Edhe miru bo. Unë jam su me jetu vetëm. Bob, duhet të bisedojmë ne të dy. Qa po t'i këtu? Pse si e në punë sot? E kom dru punën, nuk po punoj më nësë vëje. Qa?
kom kalu në një agjenci turistike, Valentina Reisen. Çka është kjo tash? Gjermon ka? Jo, jo, është firmë, është agjenci turistike. Shet bileta këtu në Prishtinë për aeroplan. Prishtinë, Cyri dhe Anasjeltas, Prishtinë, Shkup, Prishtinë, Stambol, Tiran. Oj, qik, a mërti aty fa roga, ba veç poja dhe shmë aeroplan? Jo, jo, marë, bile matë mirë se nësë bëjem. Qaq? E qka do me bo me nanë, bab? Kur gjo, qa ko me bo? Nona jo të s'po do mu këthy, dajte tu nuk pele unë. E, unë pri nanës nuk dana, ka qka na ja, unë basaj. Nona jo të m'ka qitë në gjëgjoj, qik? E di, dajte kanë shti. E, asi, a më shkuve sot e Amidja? Po, isha të Amidja. E, qka tha, am përmendi? Kur gjo heq bile, as po me ndon për ty, as emri nuk do me ta përmend. Hajde! Po, në vend se thoshte Sadriu ose Burim, aja thoshte ky ose aj. Ky ose aj, ja, për mua, po. Ko që po thom? Qo e shko të nuna jote edhe njere, thuj, po thot baba, e se shpia, se pasha zoti vima atje ko me t'bo ple edhe ky edhe aj. Nejse, lam t'u mirë, bab. Ku me se qa vëtash? Po shkoj për marrë do t'esha, për shkoj të nana ime. Baba, e ka dinti se nana dhe grat po bon gati me shku dikon. Jo, pse ku po shkoj tash? Nuk e di, ja ka nisë dhe tinza me e po folin. Po thoj nuk va no, mi shu. Hajte, qik se s'ka ku e thejqof, hajte të shpia, hajte. Hajte, ku... Kon për lybër djallëti. Valoj për gjithë ti, së ti kje Sadria. Jo dhe unë nuk jam Sadriu, po jam fqiu i ti. Eh, unë jam miku i Sadris, Sadrin e kom dhe ndër vloj Hamidës, i vogli. Miku i Sadris e nuk me nje Sadriun. O, nuk kom vaktur me në gjovë gjënë, o, miqë, se e kom po Sadrin nja 2, 7, 3, 4, 5. A i gare gji koke? O, humorist, koli, flok, koli. Kjere, ma që koke miku i Sadris, hajti bërë në hynë. Ku? Ja, se na dhënurve qire nuk jo dhëm hiq, pej bab gjush e kjim. Tre dhënur i kom, kur të këqyrish, kur rrinë shpes jo kom. Ja! Hajde mik! Ma pas ke gjerë shpin, ha? U, shpin ta kom dit pi bërë vakti. Ma spacial me mvra, hajde bërë në hynë brenda. Me dëvras që marë, po e marë pas me të mbrojtën. Me mbrojt? Pa. Po brej kujt? Pej kuj? Ha. Pej vlazë njive thmi. Se ka ndosh marrë me vëra, sot kemë shpi, u kapën fjoll, hau, hiu, thash ka dalë, unë thash përbuna pej Sadrije, me mbrojtën. Falim dhe nësmik. Donë mu bo me Sadrin, e me luftu kundër vlaznive tu. Pa, qashtu jë mën? Bile, bile, qasë jë mën, jamoj anën matë ligët. Kër e kënë pej katunit shkije ma gjëpë, do është ta me i këdhën me ta, po s'lën, s'lën vlazit e mi, s'lën. E që mire la gjithë, qka s'ni njeri. E tash? Tash? Tash po presë që të që? Pa pres vlaznje me këtë virë me evros Sadrin, a me evros gudzojnë se pa u vëzat jetë me muet të ibe, ja. He, falem dhe shumë, hadë hina brada, po. Ja, mrena nuk mund him, po duhet me prit, se mund vina ta kërë lesha sora, duhet me auzon pritën me auzon. E, ma si s'pëdon me hitë të Sadriu, hadë him të unë. Jo, ty, besë unë shpet ja banjive nuk hitë. O burë, edhe kështu në borë me nejtë nuk banë. Ata që sa pëdon me më vronë, nuk po virë me më vronë. Kushtë dhe a vina zvinë, hadë burë hina brada. Sadri, shumë në ki ranu e kësaj here. Bob! Ha, qa bo? Krati u shku e kanë marrë grunë e zymerit, bashkë me thmine saj. Qa? Po, Bob, zi, ku shku na, kur ardhët, hitë që kun pa? Se qafëm! Oj, gjil! Oj, ras! Periko! Periko! Sadri, që kanë bo gratu a se s'mora vesh diqka? Mere me mendali! Në shku e kanë marrë atë viju shkë e zymerit, e kanë pru me ata 2 thmine vetë e kanë pru shpite me najte unë. Ani, Dani, duhet me një mu fukarest. Po edhe ti jem qunë kalabala ko poskatet. Gjyll, ras, kjo është Sabiti, vloj Hamidës i vogli. Mirë, jo, nëmë vetë, ti s'ka ki punë, të vetë vlasnja, nëmë mirë, kejtë rahatë mirë, pa, Sabani Andrej që ladën mirë, pa, are që, sirë.
qeni? Apo ledhe ju vetë, në krasin së tadrë, jam mirë, lasë një abë, rahatë. Hamidja që shëtë? Hamidja mirë, pe mërë pak me mërështë, pa, e regullohet, e apo ledhe, edhe mirë. Si njeri, deshte me folë diçka me ty. Jo që deshte ju me folë diçka me mu, po onë deshte me folë me juve diçka. A ju kom thonë, mësë me shku ma pratë ve ju shtu me jetima, ha? E ju për e natë i temë, jeni shku e këni marë. Për këtë punë flasim nesër. Hajde qëllë. Ka dalë, që gjë më thomë. Jemi diqka pak me hongër, jemi diqka me vetje për të refektuit. Gjëna njeri me përzonë grune në ratë me jetima. Po a din ti që s'ki shku me shku, po a tjo ish më zë më keqë. A s'kishin shka me hongër, a s'kishin ku me fjetë, a s'mi në gjëna. Pe mojmë disa dit e masa ne... Asni dit! Rak tak! Meni her me përzon pikturit. Ka dali, Bresadri, ka dali se nuk bon ashtu me përzon grur, po zotin me thmi, me jetima. Po, duhet gjuna është, po zotin. Ka gjuna? Kov gjuna, ali, mere ma e ti shpitonde. Gjonal, ka dal, ka dal, lemni të fërjedhun. Se te ju rashën fije tek shtashe mora vesh, dhëndër, pa qysh pdo me përzon grur me jetima me qitë rrug. Sabit, nuk i mërë vesh ti do sende, Sabit, nuk e din ti. Nuk i marrë vesh gru me jetima dhe jush me qitë rrug nuk bë hiq. O, Sabit. Më supoziti se si din ti do punë. Sadri, gërun dhe jush me qitë rrugë me jetima, ti e disë unë një me t'ligun me njerë po në pejsoj. Erë heqë mërila. Ani mirë, kjore, marë një o 2-3 dit e ma ndi përzire pikturit. Dre ka o gati. Hajdini, përshkoj për shtrej sufën. Valoj, e gati këtu mirënu dhe Sadri Lapjoni. O, Sabit, bre, nuk i mërë vesh ti do sende, bre, vlog, të jo këtë kara besta punë shumë. Nëj, se lese ti di punë tua, nashtë nësi marrë vesh, veç, a më do ka në faqe ajo për dë bugë, bre. Po, në thirë, hajtë shkële hona bugë. Po, mas. Ali, mos pëtri gjë. Hajde, po shkujna. Ali! Hilda! Ali! Unë rikë të ti rehë më vytë, po në nuk shkoj pre këtuit, Ali, shumë njeri mi. A qërë, paj madhër pa ti me shku pe këtu i aty me sa jo mu në qalëta. Ti ki me dajtë tu me estima dhe tu, bre. Pa dali, bre, mu se përqirap. Po nuk është kjo ajo, kjo është. Sa dreseza, der kjo robja qitet pe shpije, bre. Plëmo. E ku shu ka konë kjo? Qka o ka thot kjo motra la hile, a frama pak, sa dhe. O, në një këto, bre, mo. Hajde vlo im hanë, bu shu ka dhonë zoti se Gratë kanë marru kryllon me duqa. Kryllon me duqa? Duqa, quqa, buqa! Hajde, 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 hajde. E, valoj, nuk mu hoq kur gazimi. Hamidja su këthy halo. Gjëjë su më thirën. Qka ka përzjaj avokati jem, drejt që e martë vesh, boli fshimi shedhaj. Ky miku jem sabiti, s'po më del pe shpije. He, po folki që zotë në rujtë, po i bluj ke goja si që ka la mullinit matë mi qiti. Ani po thotë, unë jom si adem demaci, jom me t'ligun gjithmonë, jam oj kronë t'ligut. Kjo vejushka e zymberit, halar shpi, s'pu i me përzonë, s'pu mlu në gratë, s'pu mlu në sabiti, a me folë të vërtetën, halar se kumë po. Ty bendisha që shdoke, po thonë gjuna o me përzonë, po që farë gjunaj, po që pasha zotë, belit, pa për zonë nuk e lu, a pak e kom ka la blokun të për dhe ajo tash me thmin e vetë. Kom me për zonë pati të mësë ka gjuna, që farë gjuna e që... Ku shjeti për fizike? Unë bëla jam veju shka zymberit. Valohi, në meko ka gjuna me për zonë. Ew, ew.